shoqëri e grupe kulturore artistike nga mbartroje shqiptare. E po në mesin ton sonte nuk mungon as mysafirët, në fakt ansambli nga Ilirida. Është fjala për ansamblin e këngëve dhe vallëve Emin Duraku, Shkup. Ata para jush do të paraqiten me vallë dyshe Adeu. Interpretojnë Afri dhe Gjeneta Zeneti. Këngë folklorike këndon Ljeta Shala. Këngë folklorike po ashtu këndon Garip Jakupi. Këngë folklorike këndon Zana Paloja. Vale koreografike Luftëtarët e Lirisë interpreton trupa e parë e ansamblit. Dhe po ashtu mesin ton sonte do të interpretoj dhe ansambli i këngëve dhe valëve Prishtina. Mi i dashur, sa më s'ka, mi e nën, mi e motër, e vëlla, nga qka rotur, mi shtreti, timi, i mi mirë nga qëtë gjeqe ka pjëllë, tu përdit në naimet të kapari, dhe ujtë në fund, të pati marë, në mëruar të pati lullet, syri isaj, të këti lindi, të këti dih, ajo pastaj. Ti ke par gjysh, shtër gjysh rritë e mi, edhe eshtra të tyre, tretur i ke ti, o shpirt, teja pa kur që ndarë, pa në teje pa të në qeshur, pa të në qarë, të kam sot në nën, që s'ke vdekë kur fake ën, dhe pse hëmbove ti pite tu të mirë, numëri tyre në vëndekët kur do herë. Sot ti këtë vëmë, falu njërëzë mbrovësi, e falu shëmë, ki u bëfshin kur të herë armiqët e ti, kas për jetë pagjin, sotër të ti, i begat, i lurëzuar qoft a i, një të arme past, plot, një të lukëtori. Thank you.
domine, cum tale curi de mini, ritul ne persecuide, ite s-ar piovini, Kosova grenare, pe cioc sine preșcă mai vi, no le pitime tare ode, i render ce Kosovo,
Thank you.